Po, në dhe treri a fljokut është në funksion të diçkaje, jo vetëm për naj efekt dramatik, por është, ajo është zhveshja nga femininiteti i Luanës, literalisht, bukfalisht, thua, dhe vesh robat e një burri, pren flokët dhe bëhet burnesh. Atë ka ndimu edhe psikikisht për me hyrë edhe ma shumë rol, po, pikrësht po. Vetë fakti që i ki prej flok. Po, plus unë kam qenë shumë e dobët në fillim, kam pas edhe pas taj kur i kom prej flok për gjirimet, sepse karakterin lui deri në fund, deri ka mosha kur i ban 50 vite ose 60, edhe pas taj kom shtu edhe pesh, i pata shtu një 70 kg shumë. Për film? Po, edhe me flok shkurta dhe tamon hyna ashtu në atë energjinë e burnis, plus mersha primashkujve për rrëdhë, ka ajo skena në film që i hapi kom, të ashtu është ketë improvizem, nuk është dëshkrume, edhe kemi qesh te, për ashtu mas kamera, së është një pi moment, fakti vetë mi moment pak që sharak, ashtu film që është zbavetës. Kë normal që në diman, transformimi fizik është rrëshmëri edhe transformimit psichik edhe mental edhe shpirtnor, dhe me thonë që ka personajë dhe karakterit që te ki kriju, edhe çdo gjën të ndihmon, kostume ndihmojnë, make-upi ndihmon, ato janë vetëm pjesë të cilat e kompletojnë karakterin që kemi me bon. So a let, mandi, ka qenë për ty me portretizu burin, burneshën, sepse në fakt, prap se prap. A di që ka qenë interesant, e diskutëshim edhe me Bujarin edhe me Anitën producentën, për shemull pjesa femrore ka qenë pak ma e fështirë se sa burnesha, ta shtë tregaj pse. Unë për shemull, Rina, unë jam karakter shumë energjek, kam energjit madhë, jam njeri rebel edhe rrjedhimisht i kam edhe gjestet ma t'i përbolizume. Gratë, në atë periud, kanë qenë shumë fragile. Në më thonë, ecjen e kam pasë ndryshe, durët i kam bajë ndryshe, kokën e kam bajë ndryshe, gjdo veprim ka qenë minimali vogële, dhe këto janë gjana cilat i kam studiu, më dashtë me analizu, plus edhe vendi ku kemi jetu në fusharës, në malësit të pukës, më ndimaj ke shumë me pa për rrëth se si njerëzit jetojnë. Normal në ditët e sot me femnat jo në të lira, gratë jo në të lira dhe atërë ka qenë ndryshë, kështu që ndësa për pjesën e... Ma e fështirë ka qenë me stagnu vetën... Jo me stagnu, nuk është stagnim, është kontrol, edhe kjo është arti aktori, sepse ka herë thojnë anglisht, ma pak është ma shumë, less is more... është dashtë mi pas disa konturat tila cilat e ka njap do nxyra shumë të sakta karakterit, e kom rujt masën e karakterit gjithnja, sëpse une nuk e luj Rinën, luj karakter kej tjetër, biografi kej tjetër, jetë kej tjetër, edhe ndërsa pjesa burneshës ka qenë ma latë, që e kisha ma shkujt edhe për rrethë dhe e kisha ma të letë edhe me marë mu inspiru për i tëre ose fjeshtë, sepse kjo në fund, edhe pësë është burnesh, karakteristikat e karakterit sa ajon burnore, ajo forca, leta themi, se munges të fjalëve tjera për me elaborun, sepse kjo është grua, edhe kjo edhe mendimet,